prej 20 deri 200 giga për sekond fiber internet me shpejtësi të dritës. Sistemi el teknologjia e fundit që ekziston në botë. Përmes Android Box receivera të avancuar mundeni të shikoni çka doni kur doni gjithçka. Të gjitha kanale janë prej internetit. Aplikacione, linqe, streama e tjerë. Gjithmonë të parë në teknologji Telkom Fiber Internet me shpejtësi të dritës. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Ulim shuki, pse s'po del kamera leshit, vetëm një sekund. Tash del. Hey. Jera të lujt PC Building Simulator episodi Rollos. Shumica pëllup ju këtë pëthuni shuki vazhdoje. Edhe ku vendos me vazhdu, dej sa thuni ju. Edhe sot shkruni në koment a me vazhdu a mos me vazhdu. Bane një like video, sot i kina shok në dispozicion. Dut me bot qëtë kompiterin, me minimum space, mi punu kjo loja. Me jabo një kompiter këtina për 1340 dolar. Edhe këtina dut me jabo upgrade CPU-n ose procesorin për 4 dit. Okej, tash përshkojna po flajna, po e kryna që dej. Edhe ndej u kryësot po kryët nesër vinë paisjet must complete job ta këshyrim qëto këto smujna me kryëse vanohë qaj edhe 4 dit që ka go to work a mërë nëj pici tjetër që duhet opa nëma qëtu qa ko kjo kjo ko complete edhe 12 days kjo edhe 3 dit okej okay? Ta shojmë cëpu u akina okej okay, cëpu dikusho të më shkujnë steam. I kisha lu të mos më pengu. Qfar cëpu e kyko remove. Aj, mirë është. Ajde që të koblin. Ajde që to. Shumë po në thënë që kej loja, vadha. Ryzen 6 Core 1600X. Ala po don kjo matë fort. Oh, great. Prit të bëjnë akështut. Cëpu e në të ashojmë shako. Okej, tash përshkoj në install. Cëpu. Matë fort që ky valda zbesoj që mujna me gjithë ka dole. Okej, shop CPU. Spaska qaj 360 dolar, ky 230 për najep 230, që to e koa i tipi, s'kom. Nuk kom plakën du të me të ndru, qështu që këto du të pëkthuj se sen se një boj. Mosko, najsen aty të PC pa të baje nëse për senet 3 të përdorën. Nuk pas ka 7 dit, 6 dit. Kur gjo my balance. Ok, që to i pas na une, buy, no, sell, ok, s'po du. Që to ta kthejna se s'po mushim ja kry. Se shumë shtrejt për i tel tipit. Ne të pagun pare. Që to pare i ki pak, pashabocin. Për të calling që kjo user. Installo. Po më mërë mërë. Okej. Ej, missing parts. Që to se ku pëshelë më ndove, që close. Aj, po pëse s'po i pëshelë vetë, aj ku blek isha ato sanet. Vetë mi pëshelë, jo, cable. Cak. Që shtut. Më falë, ama ti. Mun është lirisht me marë kompiterin. Me ta pëshelë shtrafin. Po verë mos me dhe ziq. Që to me njerë për e këthejnë a shokë se që ja vlen me mojt përshka këqi. Okej, ta mbyllim këto që shtut se dikush më shkrujtje mos t'ju pengon njube në loj. Nuk po munëm me kry quit këtheja njerit kompiterin. Okej, që tu shka po donë kyf of, po kyf po donë njët futbal menage, kjo ko ka farming simulator. Okej, upgrade graphic card, upgrade 400 pjare. Okej, pjare. Këshurim shka mujna me vëllë për ty shoki. Qështu që tash këtot për e marim. Për e lojna që tu këtina dut minimum farma. Ajde ku është ajo qëfar loja muj me lujt. Jo më falj. Ku është system request. Jo ma kjo. Qështu farma simulator. A prit. Shka lupi. Farma simulator, okej, farma simulator për lyp. Në qëfar, falje da njerë, se se lezova në qëfar rasi. Po do në lyp, minimum space, minimum space, po duen minimum space.
Qëtu ta shë instaloj, okej, power. Tak, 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 tak. 10-50 TI kuka. Okej. A dhe dhe. Duhet me ble. Opa, edhe një flash po na duhet. Okej. A dhe dhe program. Tak, shyrim shka komune dhe shka duhet me shtu këtu. Drejt e kjoj komiteri vetë për shtojna. Qo pësi duhet në esen tjetër e shtojna, qo se si duhet. Ku gjo ke kuj. Ndohet vetëm procesorin mës duhet me andru mës gabovsha. Okej, yes. Duhet me hek. Nani ma qito. I edhe për 3D marki se qita. Abe shuki, abe shuki. Install. Tak. Mirë është, okej. A dhe dhe program. Qito, Farma Simulator, o? Farming Simulator. You have 2 giga, 4 giga lupra. Okej, okej, okej. Ernon. Ok, recommended space, kuku, minimum këj për lupa. RAM dhët me qitë. Edhe graphic card R9 372 giga. Qështut, hek ma qëtu. Kysh ka paska të i. Ok, nështë tam vjen për enali qitë kompiter. Të shojmë këj kompiteri që ka marrë. Dhe nështë ta kompi atina i pjesë. Ok, komp go to work. Erë dhe kjo është e pizza. Okej, mere. Erë nën 2 giga. Këta shumë kjo shka ko. Ajde, të shumë s'ko kjo në erë nën. Kjo përnën. Okej. Kur gjo, upgrade këtu jo. Okej, po këthejmë të kjo. Erë njerë për edhezim. Të da t'ja porositim që atë sanë që ka piduhen. Flashin ala aty e koma. Farma Simulator për lypë 2 giga RAM. A kom RAM a unë e mi instalu në esen. Memory s'kom kur gjoa. Pa pa. 2 giga RAM edhe R9 370. ADD RAM shop. Memory. Ikë bati up 2 giga një $20. A pas ta me ble 2 giga vetëm po. Për $30 shipping, je. E një në tok bukës, okej. Edhe një pëm duhet graphic card 300 sashe kese këta duhet me R9 370. A mu i kështut R9 370, a? 370, s'paska. 370, 390 R9 R9 që qëtoj 380, 280, 290. Pse si komu në 370 qëtë në dispozicion? Ok, R9 380, 2 giga. Asha komu në? Ta që jubë sa pare po mjëpë. Qo se jo e blej në një tjetër. Ma nuk muj. Nvidia-s këto janë. Ok, jo. Pse s'kom megabajt me lypë. 2 giga. Shakina 2 giga GT, GTX, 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 GTX. R7 370, 2 giga. Nuk të krynë kjo pun. R7 kjo, R9. Jumë bloku qëtu tash, së pëti që kam i ble këti njerit. R9, 280, 3 giga ko. Për të zapore njerë këj po mi e, 50 të bëshku në kështut. E mail, upgrade. Jo, këj skoka. Këj jo, 270. $50 për ato. Po më vind, për ramin. Run. 3D mark, bla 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 bla. Edhe farming si, okej. Së pëdi shka me bo. $270. Një grafik për aple R9 R9 380 2 giga 250 215 që për qesim kart 265 vetëm për 5 euro mi andresh këti kompiterin R9 280 3 giga R9
Po pse është 2 giga kjo ko? Që kjo keq. Ok, këtu. Ego ma qëto. Edhe kjo rom i shtrajt. Ka dole, mos u gut shuki. Ek fshima qëto. Ta ble një 4 giga. No, ta pse është shtrajt shumë, jo. Ka dole, këtë. Kome sop me ndrej qëto. Që e qëto. Që shtu. Edhe tash për porositja dhe një. Spogo me sop. Prit. Qështut. Këtu shkapat. A muj qështut. Ki, cak, cak. Dhe të pak. Qëtë grafik mi ashti aty. Marim kjo është majere. Ok, nale. Ok, pover qëto nalma. Cak, cak, cak. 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 Ok, install. Storage, particel, graphic card. Që kom kësi jam asë, si pojnë këti pun. 2 giga, ron që gjashdhe që kom sat dush. Hajt që të peshtim. Opa. Remove. Se dija kam i bokja. Ok. Table. Aki ven po paski. Aki power supply. Ajde. Tak, shyrim këtu shka po thot. Okej, po i bëjka. Me një kombinim tjetër po i bëjshim. Okej. Ta shvetëm edhe rami po mduhet. Okej, nalma qëto. Kuj po tonë 8 giga me po ramin. Hajtë, piktina tja morim një. Remove. Por qështut. Qështut. Qështu t'ja bonim shok, qka me bo? Ok, install, memory. Gjithë duhet me gjithë, me gjithë dhe zgjithje që kam u konë. Kuj mushteria i knaqen. Tak, dhe ze. Që install qëtu shakina, parcat. Tak, tak. Kry, install. Kjo së mduhet këto. Tak, tak. Tak, tak, u kry. A e kom flashin alë në top, po. ADD remove. Nja qito ADD, du t me qit. Shka du t me qit. 3D markin e mdu të. A që ato e lypja, po. Ok. Ta është e ky shka du t me bo. E kum posu ne. Shtu ta muj që shtu t me bo. Install. Qeto. E kom qet grafikën. A dini që sa. Kje dhe. Pesoj që ka me të bo. Se di tash e i bën. Sko memorie. Piip. Tash cilë që. Not but. Vetëm pak. Ok. Yes. Desa asi. Ky desa lezet. Ek ma qëto qëtu. Ju përzi sarët të servis. Shka kom unë në inventori. Inventori. Motherboard graphic card e kom 960 2 giga. Qëto 960 2 giga. 10-60. 10-10. 10-60. 970, 960 që 2 giga 10-50 Kuku, po kjo 960 që ma e forta. Ok, 960 që këtu s'kemi, ja? Ok 960 që 2 giga të kësi 1300, a unë 10-50 Ku që s'ko ka kjo? Do t'pja vle ma të fort këtina, ha? Ok, kjo S'pëj kry ka kjo kjo grafika pun. Nale, cak, ok, remove, heke. Ok, nalma. Spajket, aha. Vec pole, nale. Hek, oti shok. Bash trofi, nej. Remove, gjus spajket. Do të përblej nëjë grafike dhe ramë.
Ok, sa pare? 400 kjo dha po. E mail. Kjo goti është 445. 8 giga RAM-i ne blena qëtash që qështut. Qështut fshie e ke memory 48 giga $100. Kone një të dejtë që ma lirë që 95. Edhe kjo na duhet kështu 85 që e lëko ma të... DDR4 85 100 megaherca që to po ta ma 85. Ok, e tashëm duhet grafik kart. Bala, s'po di që e grafika shka mi bo. Kjo e ka post të që është 10. Aj tak që 970 që ako 970 275 285 285 shko kjo. Kjo ku ka 4 $2 ma shtrajt. A t'ja mar gaming, a t'ja mar golden edition. Shka e kote për cëpar që cila o maj mire 970 Gaming ZLR Gold Edition pa e marrë, që ato Gold Edition pas ka marrë shumë. Ajt që ato na të porëm i kalon $400, $45 në fitim. Ajt e buy now. Ne të vinë ato pjest. Edhe ky goti është, po më toë këtë po. Okej, i knoqën është. ADD remove. Fshije qëto. Kina i vim pjesë shumë shpet. No. Fshia qëto. Edhe ky përfundohet edhe pak. No. Muna me njerë që ta shmenal. Live të dera lema qëtu. Këku. Collect. Fshima. Këto shumë shpet e bojna. Okej. Kjo dhe i sa vim pjesët. Që ta shpon vim grafikat e reja. Kone ma në lesh. Upgrade to 4 giga RAM. Më falë nuk punoj me 3D marka 20.000 arë këj ku më thonë. Qapet. Fajnderit nuk punoj me 3D marka. Qapet. Zdu me punu me 3D marka. Dhe dit. Replace RAM, replace motherboard. Ok, bjerë. Bjerre. Andi. Po vishin më njerë këto go to work. Go to work my friend. Që kjo ku ka goti. Që kjo tipi po mu ishin më njerë me adhën sana tash. Për të collect memory qështut. Kry. Motherboard CEO. Graphic card. Tablet mi aqit. Kry. U kry. Power. Install qëtu mës një kamet nëjsen. Tak. Edhe qëtë kompiter shok e kina kry goti. Goti krejt. Aj qëtu. Okej, install. Tools qështut. Qështut. U kry. 3D mark. Ku 3D marki, 3D marki. Që tu të shakëshyrim të ashtë. Që këtë goti është, që të du të bja njësë për bo. Edhe që to, me ndreqë plakën. Ok, shop të shakëshyrim tools. Fshime që to më skomun e nëjsen. U që Flash i ri po vjen. Operative system, workshop. Koblet ma shpejt mu lidh. Quick Cobble Tools, okej. Unlock level 8 kurbona. Edhe këto ikon të blenë e kajtë. Okej, Auto Cobble ka me pos, Auto Asi. Ajo në bo level 8 këto të të më bleja. Edhe pak që, si të bona level 8 për e bleshim. Uff.
kekma. Run, edhe kyt kompletot, edhe ka dal ka dal episodin tjetër du t'pja bo qati ku miterin, edhe du t'pja bo... Okej, du t'pja bo... Qëto ramin du t'pja ndruhe dhe këti du t'pja bo ku miterin. Football Manager e mja qitë. Okej. Football Manager minimum space. Minimum maksimum kështë ke? Recommended space, okej. Ta këshujem shako. Opa, jo këtu. Jo këtu. Football Manager, jo këtu. Shop. Ta largojmë. Edhe. Football Manager. Farming Simulator. Track Football Manager. Recommended. Okej, okay, you have 10-50. Grafiken e kop. Tak, tak. You have. You need. Okej. 2 giga. Që kjo kompiter jam këtina për i kabe djerë tja shes. Ta ba për veti një të fort. A bar ashtu të beja gull pak. Futbal, fa sa futbal. E mail. Futbal Manager 2017. Po futbal me. Vetë procesorin tja droja dhe esë të shpia. Bireko, valla. Qështu u kry remove program edhe përvejti ma se du të me bo njët mirë të servisit tem se e pasta gjelbërt kitë ku ka bukush restart no s'ki nevoj me bo restart hec mere leave the door dhe kjo është gati futja qështu email që kjo collect fajmdej që e kom pjesik e kompiterit tem dhe diagnostika në fix bjerë fshie qëto qky akartë unë në lokal ku ka. Oke, qas ke shok për këtë video, maj mera që ka pëlqy, qofës jo ka pëlqy, bër një like, share, comment, subscribe edhe për fund, mpu që kini shemi na video të rollës, be good, be nice, be positive, mpu që e keni shemi prej 20-200 giga per sekund fiber internet me shpejtësi të dritës sistemi edhe teknologjia e fundit që ekziston në bot përmes Android Box receivera të avancuar mundeni të shikoni çka doni kur doni gjithçka të gjitha kanale janë prej internetit aplikacione linqe streama e tjerë gjithmonë të parë në teknologji Telkom Fiber Internet me shpejtësi të dritës.